për të kërkuar mbështetje në këtë betejë e cila nuk ka ndalim. Është një betejë mes tërës dhe atyre që kanë marrë peng Shqipërinë. Është një betejë që ka vetëm dy palë. Nuk ka të majte, të djathte, të pasure, të varfëre, me ngjyre, pa ngjyre. Këtu ka vetëm dy palë. Janë ata lart që e kanë marrë peng çdo pushtet të këtij vendi dhe është i gjithë populli i vjedhur që pavarësisht nëse është socialista, demokrata, me partia, pa partia, myslimana, i krishtera, pa feja, ku shkon në spital nuk gjen ilaçe, kaq. 25 vjeçe vajza. Pësoj hemorragjit cerebrale, një nga vajzat e njohura në jetën publike në vend, nuk e di nëse e keni marrë vesh. Dhe kish 21 ditë në spital që nuk i bëjë ndërhyrja sepse një nga pajisjet nuk punonte, ndërkohë për tjetër nuk firmoste ai që e kish përgjegjësi. Dhe hemorragjia cerebrale i ka shkaktuar asaj dëmtim të anës së djathtë të trupit. Kush ma në përgjegjësi për këtë? A ka lidhje aty e i majt ai djathtë? Jo. Aty ka hajdut që e kanë vjedhë shtetin dhe popull që vuan kur përballet me spitalin. Kjo është një betejë mes atyre që janë sipër, që kur vjen puna për të bërë ligjet elektorale i bëjnë si duan vetë, për të mbajtur atë pushtetin, dhe një popull të tërë që largohet dita ditës. Dhe për këtë ne kemi rezistuar dhe për këtë i tham jo Edi Ramës, nuk duam as vend kryeministrin, as dy ministrit, nuk i duam. Në fillim kur e thoshim ne qeshnin, deri ditën që u bë avokat populli. Po pastaj unë i kam sfiduar dhe u kam thënë dilni edhe mohoheni. Gjeni guximi dhe mohoheni. Që kjo nuk është e vërteta. Po nuk e bëjnë se ata e dinë që është e vërteta dhe ata e dinë që ka dëshmitar dhe prova për këtë gjë. Dhe kemi qëndruar dhe jemi shumë krenar për këtë sepse e dim që kjo është një rrugë e gjatë. Më mirë fillimi i vështirë dhe me sakrifica të mëdha, po me e bë ndar nga e keqja, se sa me u bë bashkë me të keqen, se si thot populli po flejte me pula me pleshra do çosh. Dhe ndaj kjo histori do nda. Duhet ndan njerëz të ndershëm nga ata që janë të korruptuar. Shikojnë çfarë po ndodh? Kanë vjedhur me një mesazh 53 milion euro. Cili nga ju në këtë sallë i ka parë në ëndër 53 milion euro në këtë jetë? Si kur të nisti të gjithë bashkë ju t'i numëroni, do duen 10 jetë të gjithë dhe bashkë për t'i numëruar 53 milion euro. Ndërkohë që ata i kanë thjesht një mesazh në telefon. Ka rënë kursi euros thonë. Po normal më çdo bjerë kursi euros dhe do shvlerësohet paraja juaj, se kur merren 53 milion euro me një mesazh, sigurisht mo. Imagjinoni sa mesazhe janë nisur, sa 53 kanë kaluar. Sigurisht mo, para 8 vjetësh se cili nga ju po të kish 100.000 euro në bank, kish 135 milion lek me kursin e këmbimit. Sot ka për 100.000 euro 95 milion lek. Pra u kanë vjedhur duke ndënjur plot 40 milion lek. Si u kanë vjedhur? Për shkak të inflacionit që shkaktojnë këto 53 milion euro që hidhen si me qenë ballokume për ditën e verës. Dhe nuk mbajnë përgjegjësi dhe kanë paturpsin që dhe të na tallin. Pra shkojmë ne protestojmë aty dhe ne nuk lejohemi, dhunohemi. Pse? Se po u themi hajdut, sepse po u themi duhet ikni të hapni krahun. Ata që duhet u vinde sot turp, po flamurin. Të lutem. Shumë mirë, faleminderit. Ata që duhet u vinde sot turp, dhe duhet kishin siklet me dalë në rrugë mu. Mos të shinin dot njerëzit. Ata i mbajnë kokën lart, shkojnë në parlament, vend në zyra sikur nuk ka ndodhur asnjë gjë. Po si i bëhet në një republikë të tillë? Unë mbaj mend kur isha fëmijë që turp të merreshe me korrupsion. Në fillim të viteve 90. Erdhi standardi që është turp me që njeri i ndershëm. Madje ata që janë të ndershmit, ata sulmojnë. Pse kush i sulmon? Gjithë baltaxhinjt e këtyre që vjedhin. Me paratë e vjedhura paguajnë portale, paguajnë media, paguajnë analistë në darkë televizor dhe i hedhin të vetat atyre që nuk i kanë. Këta. Dhe na thonë sa mirë jetojmë në një vend që s'ka ilaçe. Unë nuk mund të hyj dot në një debat intelektual me askënd kur më thotë jetojmë mirë në një vend që nuk siguron dot ilaçe. Nuk, të gjitha tjerat janë kot. Po nuk sigurove dot ilaçe, të tjerat janë muhabete kot.
Në këtë drejtim, kjo nuk është i betej për të kapë në një copë pushteti. Se e kishim marrë në qershore, nuk kishim kaluar as sikletin e Xhiç Merimangës. Por është një betej e një brezi që kërkon të shkëputet përfundimisht nga tranzicioni dhe kërkon përfundimisht të realizojë disa gjëra që janë bazike për një shtet. 1. Meritokracinë. 2. Garën. 3. Drejtësi. Kaq. Për këto po luftojmë. Për këto po luftojmë dhe kjo është gjithë beteja. Dhe çfarë bëjnë? Ju jeni dëshmitar të Edi Ramës si kryetar opozite. Ju jeni dëshmitar që ka bërë në 21 janar. Kundër një pushteti që në atë kohë ishte po aq hajdut. Por jeni dëshmitar se si ai ka bllokuar bulevardin kryesor të Kombit me një çadër me 5 sy e bëri hotel atje. Dhe sot ai nuk lejon protestën e ca njerëzve të lirë, të cilët i dhunon vazhdimisht dhe ka arrit në barbarinë që as plasmas në shi nuk lejon. Sigurisht mo që ne nuk kemi si t'ja bëjmë përballë ca njerëzve që sillojnë 500 punonjës policie. Re e zez. Ë? Sigurisht mo ata kanë monopolin e dhunës, se kanë shtetin, kanë ligjin. Por e drejta jonë është më e fuqishme se çdo reparti i tyre i forcave ndërhyrjes së shpejtë. Sepse është ngadhnimi i një populli që po guxon t'i thotë ja hajdut në sy. Dhe nuk është e lehtë një popull që ju e dini që është i kërcënuar, sepse e kanë fut në antiligj vëllezër, motra. Po ua them me pak fjalë çfarë kanë bërë për ta shkatruar këtë komb. Janë autor të shkatrimit të këtij kombi. Dhe unë nuk do hesht me çdo çmim për ta thënë këtë. Çfarë kanë bërë? E ndan tokën me 7501 në fillim të viteve 90, gjasme po u bënin nder shqiptarëve. Dhe kanë 34 vite që i kanë futur në vuavrasje dhe janë 10.500 vrarë nga ky problem dhe ende sot nuk u kanë dhënë certifikata. Lejuan që shqiptarët në mungesë të ligjit dhe të shtetit të mos merrnin leje për ndërtim dhe të ndërtonin pa leje dhe i detyruan ndërtonin pa leje, sepse më e vështirë është të ndërtosh me leje në këtë vend se sa pa leje. Dhe i mbajtën peng përmes certifikatave të legalizimit dhe i futën sërish në vuavrasje shqiptarët. I lejuan mbanin pa tatime në të zezë një biznes me mbajtë frymën gjallë dhe sot i shtrëngojnë duke i kërcënuar që unë të sjell tatimet mbi biznesin të vëj gjobën apo nuk ndodh kjo. Dhe i mbajnë të gjithë me kokën ulur. Dikë e godasin se ka një objekt pa leje, dikë se s'ka marrë certifikatën e tokës, dikë se ka dikë në punë, dikë se ka ndonjë tatim pa paguar, diku që këta e kanë lënë të mos e paguaj për shkak të sistemit të tyre. Dhe sot mbajnë një kom të tërë, o të shtypur, o e largojnë. Dhe na kërkojnë ne të heshtim. Nuk do heshtim, me çdo çmim, me çdo kosto. Unë e kam ditë që për të tharë kënetën e këtyre do duhet të bëhesh apis në baltën e tyre. Dhe sigurisht që për të tharë kënetën do bëhemi pis në atë kënet. Po një gjë është e sigurt. Ata janë hajdutët, ne jemi njerëzit e shtypur të këtij vendi. Dhe për këtë do të luftojmë. Dhe po luftojmë. Dhe po e ngrëm aty me sakrifica të reagim dita ditës në një vend ku të gjithë kanë ulur kokën, ku të gjithë i nënshtrohen një njeriu që është kthyer gjasme në sultan, diktatorin e ri, i cili kërcënon këdo i del para, dhunon këdo i del para, blen këdo i del para, pa asnjë moral politik. Shikoni çfarë ndodhi në Kosovë. Vëllezërit tan janë. Po shkoi vendi 2 herë në zgjedhje. Pse? 3 deputeti duheshin Albin Kurtit. Po të kishë qenë me standardin e këtyre, do t'i kish bler, do t'u kish ofruar poste, gjëra. Apo jo? Jo, shkuan në zgjedhje parakoshme, sepse kanë dinjitet. Sepse kështu ndërtohet Republika, me dinjitet, jo me hajdut. Dhe kjo duhet të ndodhë në këtë vend. Ne nuk mund të presim të vinë tjerë të na ndërtojnë Shqipërinë me helikoptera, me aviona, nuk ndodh kjo. Këtë vend e ndërtojmë ne, bij dhe bijat e këtij vendi. Dhe ka një gjë, jemi brezi i fundit ne, që luftojmë kështu, sepse ne jemi mes brezit të rinis që mund të iki se e ka parë botën, po ende në traditën e atyre prindërve tradicional shqiptar. Fëmijët tanë nuk kanë për ta bërë më këtë sakrificë. Absolutisht edhe ne nuk do kua kërkojmë. Se pam të na ikni vitet e jetës së prindërve tanë para syve, po plaken prindit e mi, dhe nga ana tjetër po shohim se si po na ikën jeta dhe neve dhe nuk mund pranojmë që të shohim se si tu ikë jeta fëmijëve tanë. Kështu që o bëhet tani kjo punë dhe o njerëzit i thrasin mendjes, o të jeni të bindur ju që këtë vend kanë me egzu të tjerë. Kanë me egzu të tjerë, sa me u hap moda me ardh këtu,
Nga Kina, nga India, nuk kam ndonjë gjë me ta. Po ky është vendi i parëve tan. Për këtë vend ka shumë dëshmor, ka shumë gjak. Me qenë me e lënë këtë traditë e këta dhe e kishin lënë gjyshit tan, nuk ishim pse vritesh. Kur u vinin me bajoneta dhe me topa të tjerë dhe këtu në Shkodër, në mënyrë heroike, luftonin me gur, sër gjyshit tan. Po të që me e dorzu e kishin dorzu ata. Kështu që ne nuk mund ta dorëzojmë. Dhe nuk jemi duke bërë politikë. Kush mendon që jemi duke bërë politikë ka shumë gabim. Kjo është çështje ekzistencialiste. Në vitin 2013 Shqipëria ka pas jetëgjatësinë, më falni, moshën mesatare 32.5 vjeç. Sot që ne flasim ka 44 vjeç. Po plakemi. Nuk është gjë e keqe me u plak, po është gjë e keqe me u plak një komb. Pra me u plak që njeri është normalitet. Me u plak një komb është hau i madh shumë. Sepse zhbëhet po u plak. Sepse merr fund po u plak. Sepse nuk ka më rini për të punuar, nuk ka më rini për të paguar pensionet, rrogat, e merat, siguracionet. Nuk ka më rini me i dalë zot në një lufta në një gjë. Se këto historitë që do na mbrojnë të tjerët, jo, tokës tonë do i dalim zot vetën edhe duhet me i dalë zot vetë, si çdo vatan i dilet zot vetë. Edhe koha po e tregon që po si dole zot vetë nuk ka. Do shtish njerë push këti që të vi unë tjetri me të një mu. Po nuk shtive ti, nuk vi unë, s'ka arsye të vi. Apo e kam gabim. Kështu që në këtë drejtim, kjo nuk është për politikë, kjo është për të ekzistuar. Ne kemi nis këtë betejë, shumë thonë nuk e rrëzoni dot. Po rrëzimi është proces. Maratona është një hap që e hedh dikush, pastaj bën kilometra të tërë. Çdo gjë është proces. Po ama po e rrëzojmë gjithë fasadën e tij që nuk ish guxuar më kush t'ia bënte kaq vite. Po e rrëzojmë fasadën të ndërkombëtarët, po e rrëzojmë fasadën të çdo qytetar. Si? Duke guxuar dhe duke i thënë poshtë zyrës së tij që ju jeni hajdut, na vidhni. Duhet me qenë njerëz të ndershëm me i thënë dikujt i hajdut. Duhet me pas guxim në një republikë si kjo me dal atje me kujtu sa herë kalonte zyra që jeni hajdut. Dhe po e bëjmë këtë për t'i vrarë frikën krejt shoqërisë. Krejt atyre që shohin. Dhe nga ana tjetër për të mobilizuar qendres. Shqipërisi duhet një klasë e re politike dhe një opozitë e një dimensioni të ri. Çdo gjë ka kohën e vet. Unë do ju ftoja që këtu në Shkodër të organizoheni masivisht për të ngritur bërthamat, lëvizjes tonë në çdo fshat, në çdo qytet, si administrative. Edhe në çdo lagje këtu. Keni besim që kjo është rruga e dur. Rruga e qendrëstarëve. I dham provat me balt, me kosto, por i dham. Koha po na jep të drejtë. Nuk pranuam të ndanim pushtet me hajdutët. Nuk donim të na përdorte Edi Rama. Kaq. Nuk donim të ktheheshim thjesht në partinë e radhës që merrte përqindje në administrat. Nuk donim. E kish parë një Shqipëri atë histori, nuk mund ta shikonte prapë. Nuk donim të zinim kotuqet dhe vetë të ktheheshim në zhgënjim për këtë vend. Një njeri e bëri këtë nga ne, pra ai që qenë në koalicion, se s'qejoni ai po. Ne u detyruam nga ideja bashkoni edhe ja. Njeri zgjodhi karrigen dhe shikoni çfarë dëm i bëri. Po sikur të gjithë kishim zgjedh karrigen. Dhe secili nga ju duhet ta marr këtë si një mesazh të qartë që kjo që e prova e zjarrit që ne e kaluam. Nuk u tunduam, po qëndruam. Nuk u trembëm, po qëndruam. Nuk u nështruam edhe kur që momenti që unë shikoja bataren e baltës nga çdo anë. Por u organizuam dhe filluam sërish. Të vim qytet me qytet, fshat me fshat. Dhe sot, fatmirësisht, unë shoh që këtu në Shkodër po më presin në një takim të tillë më shumë njerëz se më kanë prit në herën e parë, që qedhe fryma e meradh. Dhe për këtë jam i njohës këtyre djemve dhe vajzave fantastik, që edhe pse u sulmuan e qa nuk u than, kanë qëndruar dhe janë treguar besnik vërtet të kauzës. Ne kur nuk kemi premtuar vende pune, ne kur nuk kemi premtuar rregullime të vogla, ne jemi marrë me gjërat e mëdha. Do thoni ju jeni ende të vegjël. Duhet të ndërrosh gjëra të mëdha për të arritur gjëra të mëdha. Duhet të punosh për gjëra të mëdha për të arritur gjëra të mëdha. Ne nuk mund zgjidhim punësimin e 5 njerëzve, ne duhet zgjidhim punësimin e një kombi. Ne nuk mund zgjidhim hallet e 10 familjeve, ne duhet zgjidhim hallet e një kombi.
Dhe duhet kalitemi për këtë gjë. Dhe këtë po bëjmë. Këtë po bëjmë. Dhe po e bëjmë dita ditës, duke e stërvitur veten në këtë drejtim. Dhe kërkojmë nga secili prej jush ta bëj këtë gjë. Shumë më kanë thënë, dhe me këtë po e mbyll, duke më dhënë mendjen e tyre, me respektoj mendjen e secilit, po jam i bindur që kemi bërë gjën më të mirë të mundshme. Dhe të ktheheshim pas në këtë drejtim do ta bënim 100 herë njësoj siç e kemi bërë. Shumë më kanë thënë Adriatik duhet ishe fokusuar në Vlorë, se duke qenë nga Vlora e kishe të sigurt atë mandat, dhe në fakt e kishim të sigurt. Praktikisht këta e vodhën në votën e diasporës, po. Do vend e vendi, do t'i lajnë haqet që të gjitha. Duhet ishe fokusuar në Fier, e në Tiranë, qarqe të mëdha, kishe maksimizuar në këto zgjedhje, pastaj vazhdoje. Unë ditu them një gjë, nuk jam bërë fare pishmend për këtë. Jam bërë pishmend për atë pjesën e familjarëve me idenë që donin të jepnim një gardë hapur Republikës, në kuptimin nuk e kuptuan njerëzit, këta e keq përdorën. Po për pjesën që kemi punuar në të gjithë Republikën nuk kam pishmend fare për një arsye shumë të thjeshtë. Shqipërisë nuk i duhet një parti enklav. Nuk i duhet një parti e re që nxjerr 3, 4 apo 5 mandate, kryetari me ca shok të vet, që kapin Eksakt pra. Ne i kemi kushtuar në fushat kohë të njëjtë, si Gjirokastrës, ku më vajta 2 herë gjatë fushatës, në Gjirokastrë dhe në Përmet, si Tiranës, ashtu e Shkodrës. Si Kukësit, ku mbylla fushatën, ashtu dhe Durrësit. Si Vlorës, ashtu dhe Beratit. Po, ne e dinim që në Kukës qenë kufitet pa mundurës rezultati në këto zgjedhje. Por ne kishim aty një djalë fantastik, Drilon Mërturaj, që ka bërë një fushat fantastike dhe që jam i bindur që ka hedhë rënjë të mira në atë zonë, dhe për ne, qytetari Kukësit, me qytetarin e Vlorës, të Shkodrës, të Tiranës, është shqiptari njëjtë dhe do të trajtuar me dinjitet njësoj. Dhe ne kemi hedhë themelet e një lëvizje kombëtare, jo një lëvizje lokaliste që mund të nxjerrë deputet 3, 4 apo 5 persona. O e bëjmë tamam, o le ta mbajnë siç e kanë. Nuk kemi hyrë në këtë histori për të kapur një cop deputeti, apo një cop ministri, apo një cop kryetari bashkie. Kemi hyrë me i dhënë Shqipërisë një alternativë që ta qeverisë në mënyrë demokratike një ditë. Dhe çdo gjë e madhe nis e vogël një ditë. Atyre që u zhdukur e vogël dje, nuk po duket aq e vogël sot se që nuk e sulmonin, po bëjnë çdo gjë. Keni parë të sulmojnë ndonjë tjetër ju? Keni parë të sulmojnë ndonjë tjetër ata? Targeti jemi ne, si nga partia në pushtet, si nga partia kryesore në opozit, si nga këta që quhen të rinj, po nuk janë të rinj se me zhduket me sjelljen e tyre po i shërbejnë vjetrës, vetmit që sulmohen në çdo front, në çdo drejtim jemi ne. Pse? Sepse jemi të vetmit që nuk pranojmë asnjë koncesion dhe asnjë marrëveshje për të negociuar këto parime. Me çdo çmim. Dhe unë mendoj që Shqipërisë nuk i duhet një kiosk e radhës. Shqipërisë i duhet një bashkim i mirë njerëzish për të dhënë një alternativë të së ardhmes. A do marr kohë? Sigurisht që çdo pemë kur mbijohet kërkon një farë kohe për të dhënë fruta. Por gjërat po percepitojnë shumë shpejt dhe ne duhet jemi gati për të bërë më mirë. Siç e keni parë, në atë shesh po rritemi dita ditës, herën e fundit kemi qenë goxha masivisht, dhe ne shpresojmë që në datën 31, dhe për këtë kërkojmë dhe angazhimin tuaj, masivisht nga çdo qytet të shtohemi edhe më shumë për të dëshmuar që ka qëndres dhe për të hapur frymën e protestës në çdo cep. Ju falenderoj shumë dhe uroj të shihemi në 31 në orën 6 mazite në Tiranë sa më të shumë, secili me familjar, me të afërm, jo për Adriatikun, jo për Amelin, jo për zonjën Merita, jo për Ketin, se po përmend sa nga emrat. Po për secilin për veten e vet. Sepse kur shkojmë në spital, për gjithë s'ka ilaç. Kur shkojmë në administrat, kudo korrupsion. Kur kalojmë në rrugë, batërdi e madhe. Kështu që këto kisha për të thënë, ju falenderoj nga zemra.